që në disa vërë të Kosovës kjo situatë aktuale e mjaftë të tensionuar? Gresa, për diçka pajtohem, zotin Spahiu, për diçka nuk pajtohem. Nuk pajtohem se është më e rëndësishme se shpallja e pavarësisë Kosovës, ani pse sentimentin simboleve dhe kosovarizmës e kuptoj kure rëfen edhe kure fletë Spahiu, sepse është një nga ata njerës cilët e kam promovuar më shumë t'i këtë. Është padyshim një element i rëndësishëm, por nuk besoj se është më i rëndësishëm se shpallja e pavarësisë së Kosovës. Nuk është më i rëndësishëm për arsye se pavarësisht që simbolet shtetërore, flamuri i Kosovës është vendosur atje, atje po kanë problem të ushtrojnë funksionin kryetarët e komunave. Ne kryetarët e komunave janë pa legitimitet dhe kjo është pikpyetje e madhe, kjo është problemi i madh. Nga ana tjetër, me çfarë pajtohem me Spahiun është që një situatë e tillë ndryshon rëndësisht pozicionin në tavolinën negociuese të Brukselit. Dhe pavarësisht a ka qenë mirë ose s'ka qenë mirë, flamuri i Kosovës është vendosur në këto katër komuna, në Mitrovice e Verit që e kemi këtu prapa, Leposaviqi, Zveçani dhe Zubin Potoku, ku vazhdon të jetë problemi. Dhe vazhdon ku të jetë rezistenca civile e sërve përderisa. Nështë ta më e rëndësishme se vendosja e flamurit është të ruhet flamuri i Kosovës, sepse me flamurin e Kosovës nuk duhet bërë hajgare, dhe për një situatë të tillë besoj që do të nevojitet një unitet politik, ashtu si kundër që duhet ketë një koordinim ndërkombëtar, si duhet, pra jo me një farë forme të lihet anash dhe të vendoset Amerika ose Shtetet Bashkuara të Amerikës në pjesën tjetër ku realisht mund shihen si faktor që nuk janë në aleancë me Kosovën. Çdo veprim duhet jetë në koordinim me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që elementet e para të këtij pakoordinimi i kemi parë sot mëngjes, teksa dy kryetarët e komunave shkuan në Prishtinë për të takuar, ama zotën Hovenia, dy të tjerët qëndruan lart në zyrët e tyre, dhe kjo e ka sjellë pak a shumë problemin në këtë ditë të parë, kur po ballafaqohemi me një rezistencë që nuk është vetëm civile, sepse kemi parë, atje është shumë vështirë edhe të raportohet, atje kolegët kanë vuajtur, janë duke vuajtur, atje policët janë duke vuajtur, atje mekanizmat ndërkombëtar janë në rrezik, për arsye se po ballafaqohen me struktura parapolitike e kriminale të Serbisë nga aparati i tyre, dhe kjo është një situatë, të them drejtën, nështë më e vështira periudës së fundit kohore me cilën është janë ballafaquar qytetarët në përgjithësi të Veriut të Kosovës. Pra, se si do të ndikoj kjo në tryezën e bisedime, me mbetet shihet kush do tjetë aji që do të qëndrojë më shumëti. Pra, përderisa, ne jemi duke qëndruar këto, dhe këto zakonisht qëndrojnë edhe trupat e karabinjereve italian, pra pam që ka lëvizje edhe të këforit këto. Zotëris Vahiu, pra pam që edhe për para hyrjes së komunave, ndryshe... Pajtu a me mua, për... Kthehemi edhe te kjo, pra pati edhe qëndrimet të këforit amerikan që nuk pati të premtën, pati vetëm politikë.